Do të flasim sonte në interaktiv me deputetin e AK-s, Rasim Selmanaj. Mirë se vini zotë Selmanaj. Faleminderit për ftesën. Mirë se gjatë. Tani Kuvendi i Kosovës në debat gjithë ditën për 53 milionë në interpelancë për kryeministrin Haradinaj dhe ka vazhduar të ketë ajo çfarë kemi parë për plasje akuza mes jush, partisë suaj dhe LDK-s për humbjen e këtyre 53 milionëve. Po në fakt ka një kohë gjatë që është aktuale dhe është temë 53 milionë që i bektelentës dhe është mirë që së du debatu dhe më në kuvend dhe besoj që qytetarët kanë mëri me kuptu të vërtetën. Dhe Cila për, është e vërteta? Po e vërteta është se ishë qeveria e kaluar, ka pasë në gecën e pagesa dhe pashtu ka pasë në fakt pengim të realizimit të kontratës, përshkak se është prapo me përfundu me 18 janar të vitit 2015. Kështu që kemi arë në një situatë kur ose është dashtë me ndërprejë dëmonë e projektin, me shku në arbitraj, edhe pastaj me pagunit dëmë matë madhe, ose është dashtë me marë një vendim që farë është marë. Por në jo rastësisht i ku marë disa letra këtu me veti, që është mirë qytetari dhe opinioni me i ditë. Doonë që nga momenti kur është nënshku kontrata, i kemi këto ngecë për pagesa. Në vitin 2014 është dashur të paguar 70 milion euro, nërsa janë paguar rrëth 55.5, pra minus 21%. Tani këtu ose nuk ka pas mjete, ose këto mjete jenë dërgu në projekte tjera. Ose për shembull në vitin 2015, nga 220 milion janë paguar 112, që i bjen 59% ma pak. Në 2016, në pashtu, mos përmeni shumë shifra, pra janë 42% ma pak. Dhe tashti, qeveria, u dhecim nga Zoti Radina dhe Ministri Paleka, e ka qetë një statë. Dhe thjesht ka qenë para dy vendimeve. Ky vendim që është marë, që nuk është i mirë, ne e pranuem se këto parë janë të dhimshme dhe nuk është dashë bërë deri te kjo situatë, ose me quë me dërgu në arbitraj. Ne edhe mund të dërgujmë në arbitraj, po pastaj nuk e di kush do të merë përgjësin, në qovë se e humim arbitrajin. Por nga praktikat, une jam shumë pesimist se ne mund të fitojmë, dhe më thonë, kontestet në arbitraj në dërkomtar. E kemi fituar me përpostën së fundi, ka pasur marrëveshje për Telekomin, pra kemi një situatë krejtësisht tjetër, por megjithatë, në qoftë se vlerësohet që kjo dërgohet në arbitraj, edhe çfarë do zgjidhje tjetër që propozon Parlamenti i Republikës së Kosovës, qeveria aktuale dhe ne duan si deputet jemi të hapur. Por LDK insiston që është dashur të paguan vetëm 14.7 milion euro, që thjesht ministri i infrastrukturës Zoti Leka ka vendosur t'ia falë pjesën tjetër të parave Bektalengas në një marveshje, kështu ndërmjet Zotit Lekaj dhe dikujt të Bektalengas? Kërkesa dhe ankesa e Bektalengas është shumë e kjarë dhe ja e konzërën se është dëmtu nga ato që është nënshru në kontrat dhe ka pas dy zgjidhje me e realizu kërkesën e tyne që la mbështetet si pas tyne po thëmë prapë në fakte ose me dërgu landën e arbitrajës. Të cilin ju besoni se Kosova do të humbë biste? Jam shumë i bindur që do të humbë, por nuk po du me arsëtu, do më thonë faktin që Kosova për i humbë 53 milion. Por jam i bindur që nuk po i humbë me fajnë e kësaj qeverie, por me neglizhencat në pagesat i qeverisë. Sepse, po thoni, e keni thënë disa që qeveria kalore ishte angazhuar në shumë projekte të tjera dhe s'kishte para për t'ja për pagesat Bektalengas. Po, realisht, ka pas shpërndarje të mjeteve bugjetore në për projekte tjera komunale dhe unë besoj që kjo është arsyeja pse nuk ka pas mjete bugjetore dhe jenë shkaktu në bon këto ngeci në pagesa për këtë ras për operatorin. Mirë, të shohim se si do tjetër rezultati kësaj. Flasim për dialogun, kjo është çështja më e madhe e kohëve fundit, zoti Selmanaj. Zoti Thasi dëshiron të prit dialogut, ka pasur një tentim për një takim gjatë ditës së djeshme që ka dështuar, kjo është ndryshimi i AK-s për dialogun me sebi. Po, unë mendoj se Kosova që nga shpallja e pavarësisë,
ka procesin më transicion këtë rast dialogun me Serbinë. Mendoj se këtu përplasje që po ndodhin rreth emrit të presidentit Hashim Thaçi, mendoj se nuk janë me vend, sepse do të ishte më mirë të bisedoj për platformën, po ashtu të bisedoj cilat çështje mund të diskutohet edhe cilat nuk mund diskutohen apo me zhargonin e tashëm politik dhe onë me i vendosë vijat e kuqe. Se a du të audhesh Hashim Thaçi, do më thonë dialogun, është mirë me vendosë kuvendi. Por unë ndoj mendimin se Hashim Thaçi është president i shtetit, i zgjedhur edhe me votat të LDK-s, ndërsa për ballë e ka presidentin e Serbisë. Por me gjithatë, unë nuk po du më thonë që pa tjetër duhet me qenë Zoti Thaçi, por kjo duhet me ndohë në kuvend. Kështu që do të ishte mirë që partitë politike të angazhohen, sinqerisht, për te interesave politike, që me mëri një konsensus të përbashkët se kush do të audhëhesë, do më në dialogun, edhe cilat do tjetë ekipa përkasisht platforma që do t'i dalin për balë Serbisë për me arrit një maraveshje përfundimtare. Vetëm ju dhe për të këja pajtoni se Zoti Thaçi të audhëhesë dialogun, edhe Nisma që është pjesë e koalicionit qeveritar dhe gjithë opozita është kundër presidentit Thaçi. Ne jemi që me u hap debati në parlamentin e Republikës së Kosovës. Pse nuk ka debat për dialogun në kuvend? Por tash do të ndodhë një turezë dhe sigurisht se për një kohë shumë shkurt do të ndodhë debati në parlamentin e Republikës së Kosovës. Dhe çdo do vendim që do të dalë nga parlamenti është legjitim. Unë pres se kjo të ndodhë në parlamentin e Republikës së Kosovës, por nuk ish dasht që partitë politike me pa prej prizmit partijak ose interesave politike, sepse në që ose këthejem pak mbrapa, Zoti Thaçi është zgjedhur me votat e deputetëve të LDK-s, dhe nuk e di pse tash LDK-a duhet jetë kaq e zhurmshme që të mos jetë Zoti Thaçi, domthonë udhëhesi i negociatorëve. Argumenti i opozitës së Zotit Selimana është që Kosova është Republikë Parlamentare, qeveria, parlamenti duhet ta ketë fjalën fundit, por vendi udhëhiqet nga një qeveri. Pra, ata në fakt duan që Ramush Haradinaj ta udhëhesh dialogun me Serbinë, sepse në fakt ka rezoluta të legislaturave të kaluara që autorizojnë qeverinë e Kosovës që të dialogojë me Serbinë. Pajtoj që jemi Republikë Parlamentare, prandaj po them që ky debat duhet të zhvillohet në parlamentin e Republikës Kosovës se kush do t'i prijë këtij delegacioni dhe cili do të jetë delegacioni në fakt që do të negocion me Serbinë, mbetet më pas se si do zhvillohet. Por do të ishte mirë që deputetët, pra të gjitha partitë politike, me emrini konsensus për debatin me Serbinë, për dialogun. Por a nuk keni ju dyshime për Zotin Thaçi, Zot Selimana, nga kaluara, nga fakti që a e kanë shkruar mërveshën e prillit 2013 me Zotin Thaçit dhe asociacioni që vazhdon të jetë temë dhe sot, a e kanë shkruar demarkacionin, malin e zi përslin ju si parti keni qëtë rrugat të cjallës në kuvent? Ne kemi një momentum 3, qeveria e Republikës Kosovës e udhëhesur nga Zoti Ramush Haradinaj, tani po kërkon që me pas debat dhe me ndërtu një platformë të përbashkët në parlamentin e Republikës së Kosovës. Dhe cili do rezultat që del, duhet më ardhë edhe më diskutu prapë në parlament, edhe më votu cila do qoftë marveshje e mundshme. Prandaj, kemi një rrëthon tjetër. Jo, sikur për para, kanë shku, kanë negocu, kanë bisedu, ndërsa tash e kemi një situatë tjetër, dhe mendoj që është shumë mirë. Edhe po doj, Hashim Thaçi, apo kush do qoftë tjetër, me mri marveshje të dëmshme për Kosovën, nuk do ta lejon ekipi negociatorë, dhe në fund fundit, është parlamenti ai që vendosë dhe nuk e lejon që të kemi një marveshje të dëmshme për Kosovën. Pra, ju pajtoni që të ketë një ekip të madhë, një ekip negociatorë, ku do të përfshijeshin të gjitha partitë politike? Po jam që me konë pjesë e dialogit të gjitha partitë politike, mendoj se është me vend, jo vetëm përfasimi politik, në këtë rast dhe institucional, për do të ishte mirë, që pjesë e ekipës me qenë edhe njerëz që njëst mirë të rrëthonave dhe të raportet mes Serbisë dhe Kosovës, sepse bëhet fjallë për memri një marveshje që të ta përmbyllë një konflikt më shumë se 100 vjen me Serbinë, e që do të duhet të rezultoj me një ojnë reciprokët në mes të dy shteteve. Por prapë opozita nuk është interesuar që të bëhet pjesë e një ekipi që do të dhishin nga Zoti Thaçi. A do të kishte kjo proces legitimitet pa mbështetjen e opozitës? Nuk mendoj se mundet me pas legitimitet edhe rezultat në fakt po opozitën, por opozita poftohet në këtë rast me u bë pjesë e dialogut,
edhe pjesë debatit për me rrini konsenzus. Dhe mendoj se nuk është mirë prapë me i pa efektet ndoshta ditore, politike, partijake, që mund të imri kushdo qoftë, por të ulemi gjithë bashkë dhe ta ndërtojmë një platformë të përbashkët për me hi me mrinje marrëveshje përfundimtare me Serbinë. Dhe për më tepër, nëse i shojmë numrat, opozita shqiptare është më e madhe pra në numrat se sa që jeni partitë politike shqiptare në koalicionin qeveritar. Po nuk mendoj se kjo temë është çështje pozitës dhe opozitës. Mendoj se të gjithë jemi të thirrur edhe kemi mandat që me qenë të përgjeshëm në këtë temë. Kur jemi në fushata dhe kur flasim pozitë dhe opozitë për temat caktuar është në rregull, por në këtë rast nuk mendoj që duhet me pas qëndrime pozitë dhe opozitë. Ne duhet me pas një qëndrim përbashkët. Dhe qëndrimi ynë i përbashkët duhet më bërë me konsensus. Kështu që në këtë rast qeveria udhëhequr prej Zotit Ramush Radinaj është e hapur për me mri konsensusin. Prandaj edhe në këtë rast po i ftoj të gjitha partitë politike për më ul edhe në parlament me debatu që ta kemi një konsensus përbashkët. Por pse qeveria, Zotit Radinaj, nuk është e gatshme që ta udhëheqë dialogun? Pse Zotit Radinaj po të shënon të ikë kësaj përgjegjësie? Nuk është problemi që don me ikë, por unë prapë po e them, le të kthehet debati në parlament, edhe le ta kemi vendimin e parlamentit se si do të shkohet në dialog me Serbinë. Cilë do të qoftë vendimi i parlamentit, konsensusi që do të mbërrihet, ne do ta respektojmë. A duket i largët ky konsensus, dështoj prapë po them edhe mbledhja e liderëve të partive politike dhe partitë opozitës janë të barkatuar në qëndrimin e tyre, që nuk e duan zotin Thaçi. A mund të shtoj ky konsensus? Nëse i lojmë anash interesat partijake edhe interesat ditore dhe elektorale, ky konsensus është i mundshëm dhe në qeveria po afrohet për me mri konsensusin. Kështu që unë du me besu që në fund do të mrim konsensusin. Por a ka kompromis? Pra, për të arritur këtë konsensus, a duhet që partitë e pushtetit të ofrojnë një kompromis për opozitën? Për më mri konsensusin? Të heqin dorë nga, ta zëm, faktin që zotë të thashtë duhet të audhëheqë dialogun? Nuk mundem me mri konsensus pa ullë. Ne jemi të gatshëm me ullë, me besedua dhe me mri konsensusin. Dhe unë po thëmë prapë që du me besu që partitë politike në fundit kanë me mri një konsensus në interes të këtë bisedime. Kush është i pranueshëm për ju për të udhëhequr bisedimet me Serbinë, nëse ju zotë të thashë? Për neve nuk është problem kush i udhëheqë negociatat. Për neve është më rëndësi domthonë platforma, edhe mos me mri marrëveshje të dëmshme për Kosovën. Nuk është më rëndësi kush, por të jemi shumë i sinqertë, ish dasht që zotë i thashë që prikë në negociatave, për shkak se përball e ka presidentin e Serbisë Vučićin, kështu që me i prit Hashim Thaçi është në rregull, kuptohet me ekipin që do të jetë në takordim me të gjitha partitë politike. Beson se ka legitimitetin zoti Thaçi. Legitimitetin zoti Thaçi dhe kushdo që qoftë tjetër mund ta merr vetëm nga parlamenti i Republikës Kosovës. Aty ku nuk i keni numrat, nëse e vendosni, sepse kemi pra katër parti shqiptare që janë kundër. Në qoftë se problemin e shikojmë në numra dhe në pozitë dhe opozitë, atëherë ne nuk mund me mri konsensus. Por me qenë se tema është për te partive politike dhe është jashtëzakonisht e rëndësishme, këte duhet me pa, do më thonë, si interes të përgjithshëm për jo opozitë dhe numra. Krejt këta numra edhe krejt partitë politike duhet me konë në funksion të arritjes e një konsensusit përbashkë. Qëfar vjetë ku që duhet që kuvendit t'ja vendosë zotit Thaçi për dialogun me Serbinë? Këtë duhet më diskutu në parlament, po via e kuqe është që nuk negociohet me pavarësinë e Kosovës dhe me suverenitetin e saj. Për ndryshe është mirë më debatu, me pas një platformë dhe me vendosë ato pikat për çka mund të bisedojmë dhe për çka nuk mund të bisedojmë. Dhe sepse është përmendur, pra janë përmendur dhe takimi sekrete që supozohet se janë mbajtur dhe me zotë Thaçi dhe Vučić, ku është diskutuar rëndësia e shkëmbimit të territoreve ndarjes së Kosovës? Unë nuk e di për takime sekrete, prandaj edhe nuk mendoj se jepi veti drejt me i komentu këto, por këtu s'po bëhet fjalë për kurfar takimi sekret, ne po ftojmë opozitën, kretë partitë politike me mri një konsensus, dhe mos të kështë kërkush para gjykime se dikush mund të negocoj një sekrete,
por gjithçka të jetë transparente. Domthonë, në cilën do fazë që mbrin bisedimet, do të diskutohet në parlamentin e Kosovës. A ka ndodhur ndonjë veprim sa i përket demarkacionit vijës kufitare, është se do të krijojnë grupe, keni provuar pra ta shpjegoni votën tuaj pro ndryshimin e qëndrimit, a presin se do situatë që ju të bëni diçka konkrete për këtë? Patjetër, qeveria e Republikës Kosovës nga ajo që është votuar në parlamentin e Republikës Kosovës është detyruar me respektu. Ne, domethënë, kemi votuar një marrëveshje ku është edhe versioni i Zotit Meja dhe po ashtu është deklarata dy presidente. Dhe për të kësaj, mbi gjitha për neve ka qenë jashtëzakonisht e rëndësishme që raporti i të gjetërave të Bulliqit tash është ligj, është mbrana ligjit. Kështu që unë du me besu, edhe jemi bindën këta, që rishikimi do të ndohë dhe krejt ato fakte dhe argumente që komisioni do të afron për balë palës malezeze, do të ndohë dhe revidimi i kufirit në drejtim qakorit me kufi me marrë në zi. Dhe është thënë pra që kjo është kushi i fundit për liberalizimin e vizave, por endë nuk është qartë se çfarë vendimi do të marrin institucionet e Bashkimit Evropian nëse është plotësuar kriteri për luftimin e krimit dhe korrupsion. Ne jemi në proces dhe ne besojmë që kemi plotësuar kushtet, po ashtu jemi shumë optimist që mbrenda këtij viti domosdoshmë do të ndodhë liberalizimi i vizave. Por nuk jeni i sigurt për këtë, pra është një vendim që merret nga Bashkimi Evropian. Është një vendim dhe do të kalojë nëpër disa faza, por ne jemi optimist dhe mendoj se kushtet që datë janë para po, Kosova i ka përmbush. A do të cilësonit të si sukses të qeverisë Zotit Haradinaj nëse ndodhë liberalizimi këtë vetë? Gjithsesi që do tjetë sukses i qeverisë Haradinaj, po mbi gjitha do tjetë sukses i gjithve. Këtë rast i gjitha partive politike nuk mundet kërkush me marë në bon si sukses personalës e të një qeverisë, sepse është një proces i ka fillu shumë maherët. Si e vlerësoni punën qeverisë Haradinaj, në këtërishu pyës sa herë dveni, ndrojnë e është qartë që opozita i jep nota negative që thot se merë vendime arbitrare dhe diskutimi është së fundi për pagat, pra faktin që qeveria i ka marrë me retroaktivitet mira euro dhe nuk e ka pritur ligjin e pagave. Unë po duhet të shpreni mendim timin, nuk e di pse po ndodh kjo, po bëhet shumë zhurmë për anët negative ose ato që cilësohen si kritika për qeverinë. Dhe vendimet e rëndësishme dhe rezultatet e qeverisë nuk prapë për thëmë. Është pak e çuditshme që në media nuk reflektohen. Unë nuk jam kundër që të ketë edhe kritika për cilën do qoftë veprim. Mirë po, media duhet me pasqyru edhe domthonë anën pozitive dhe vendimet pozitive. Si për shembull? Po, kam, që këtu mi kom para vetës disa vendime përkatësisht që janë anën pozitive të qeverisë. Edhe pse ka kritika shpënësimin e Shqipit Ull, domthonë veç ka përcaktu drejtimin e mijës së re. Po shumë i shtrejt, pra. Ka shkuar për te 30-40 milionë. Por me miliona e miliona, do të thonë, ne e kemi humbë duke bleje energji elektrike. Prandaj, ky vendim ka siru një farë mënyrë pavarësimin energjetik të vendit. Dhe unë e shok to që është vendim i guximshëm dhe pozitiv. Pse se kanë bëhë qeveri tjera, për shembull? Ma shumë kemi humbë miliona euro duke bleje energji elektrike, sësa ajo që është rritë qmimin këtë rasë në shpërndësim. Mandej kemi projektin e madh Kosovara Gjerman me për parkun inovativ Trajnus në prezent, duke siguruar këta flamurin Gjerman që të valojnë Kosovë për 98 vjetë e ashme, 99 vjetë për shumë. Dhe si jepet rëndësi absolut, po është një vendim mirëndësishëm. Kështë të kjo edhe njëherë ku? Në prezent, po, parku inovativ, du mon, Trajnus në prezent që... Qka përmën këtë? Këtu do të kryonë vendet rejat punës edhe do të promovohen biznese Gjermane. Në fakt, jo, kjo është vendim tash që është në implementim. Jo, ideja kem me par njerëzit punësum. Shumë shpejt, është një çështje që duhet mi kalu disa procedura, por është vendimi i qeverisë dhe ky do shkon tash në implementim. Ose për shembull vendimin e fundit që është në përmbyllje procesi i krijimit të zonës së veçantë ekonomike amerikane në Gjakov. Mandej jo dini që asnjë qeveri s'ka mundi të bëjë zgjidhje për Trepçen,
Qeveria Aradina e ka formu bordin shësisë aksionore Trepsja dhe është hartuar statuti kësaj. Po, minatorët e Trepsës kanë protestuar sot para qeverisë, nuk janë të kënaqur. Shumë rregull. Komisioni nuk e ka kaluar komisionin. Shumë rregull, domthonë këto çështjet që mundën mu zgjidh brenda për brenda kompanisë. Sindikata ka të drejtë me shpreh shqetësimet e veta, mirë po i rëndësishëm është vendimi i qeverisë për të hartuar domthonë statutin dhe kjo kompani tash me veprun të sazët të ligjit Kosovës. Tjetër? A kanë ndërë në zëtë? Kemi, gjatë këtu, për shemull, ka heqë taksin për makineri prodhuse, si dhe shumë taksa dualiste në të bërëjt biznes. Edhe ka falë pare, ndërtimi, ndërtimi i autostradës Prishtinë, Gjelanë, Prishtinë, autostrada... Edhe kjo moti ishë si ideja, po jo, nuk është shë zbulimi që vëri Saradine. Cila, po ne po vazhdojmë me implementu. E ka pasë ngecë, në mënë, këto projekte. Ta marë një projekt i rrugës Deçan Plau për afro tri vite, qeveria Mustafa i ka nda 50.000 euro. Në qeverinë e zotit Thasin e këshim njës këtë projekt, edhe në kam qenë personalisht shumë i përkushtum, sepse nuk ishte vetëm problemi financiar, por ishte edhe problem politik për shkak të zonës e mbrojtër dhe manastirit të Deçanit, por kemi mëri me njës në atë kohë dhe unë kom pritë që qeveria zotit Mustafa do të përkra, por kjo s'ka ndohë. Dërsa tani ka përkrajt fuqishme nga zotit Haradinaj që ky projekt e implementuat... Por problemet me manastirin, zotit Selmane? Problemet me manastirin janë të zgjithshme, sepse ligji mbi zonat e mbrojtura nuk e ndalon asfaltimin e rrugëve ekzistuese, po ekzistu një vullnet në këtë rasti i manastirit, është problem me hapë projekt 3, me ndërtu rrugë 3. Mirë po, ne nuk po bëjmë fjallë për rrugë 3, po bëhet fjallë për një rrugë ekzistuese që në fakt duhet me asfaltu. Problemi është faktis se Ministria e Transportit dhe Komuna Deçanit duhet me bërë një zgjidhje, kjo zgjidhje është të mundshme, duhet me ndohë situata në gjeshme si kur në kohën kur unë isha kryetar, që kisha mëri një mirë kuptim edhe një memorandum me Zotin Sava, që me vazhdu këto punime. Ju besoj keni ende raportin në Zotin Sava dhe mund t'i ndihmoni kryetarit Ramosaj, apo jo, që ta arri këtë mirë kuptim? Po, mendoj se nuk kanë nevoj, sepse kryetari i domon ishte pjesë e kabinetit tim dhe është i njëftu me këto zhvillime, kështu që vetëm duhet ko për me hartu një memorandum edhe rrugën e kanë të hapur. Deçan deri 2 km gjysë për te manastirit, janë 2 km gjysë që ishën asfaltu domonë në 2015. Kështu që edhe kjo asfaltim ka ndohë në zonën e mbrojtër. Pra nda e njëta gjaj, njëta praktik duhet me u vazhdu domonë edhe nga komuna dhe nga ministria në këtë rast në bashkëpunim dhe në koordinim me manastirin dhe qanën, duke respektu fatkesisht një listë kështë që është ligji mi zonat e mbrojtër, që unë e kom përsëri disarë, nuk e kam votu, për është ligjë dhe në duhet me... Po, me respektu. Me respektu. A duhej, zotë Selimana, i qeveria të priste ligjën e pagave dhe të mos i merte pagat me rritje pas vendimit të gjukatës kushtetuese? Qeveria e ka anullu vendimin, për momentin, domthonë, e ka ngri me këtë gjuhën tjetër, mirë po, landa shkojnë në gjukatën kushtetuese. Dhe me qenë se e shkojnë në gjukatën kushtetuese, gjukata kushtetuese i epi të drejtë vendimit të qeverisë, por tani po e presim ligjin e ri dhe kjo do të mendoset me ligjë. Por a mund të pritej ligji i pagave? Po ka mund të pritur, por me qenë se e këtë dërgun në kushtetuese, atër kushtetuese i dha të drejtë vendimit të qeverisë. Kemi parë në fakt diskutime në qeverinë e Kosovës me opinionet ndryshme, disa ministrat të PDK-s kanë refuzuar të marrin pagën me rritje. Sa është stabil kjo koalicion qeveritar? Koalicioni është stabil, mendoj, por është normale që cilë do prej ministra në pasë mendim ndryshen për që është i caktume me votu ose mos me votu. Por vendimi qeverisë, kur është më shumë i zvotave i blenë. A mund të ketë probleme, pra nëse ka qëndrime ndryshme, sepse shojmë edhe kur ka ndonjë iniciativë të nismës që PDK e del kunder, pra duke sigur ka qarje në koalicion? Jo, vendimi në këtë rasti ministrit Zotit Homsa është vendi personal. Dhe me ka që përfundon kjo qështje? Nuk ka të bëjë absolut me... Së shëndrimi partijës, po me ndonjë? Jo, nuk është i partijës, dhe së është i qeverisë.
Jo, i qeveria sociale. Po megjithatë, është e drejtë tina me pas qëndrim të caktuar për një çështje të caktuar. Opozita po përret që të bëjë edhe nga 2-3 numra për ta rrëzuar qeverinë me një emocion vot besimi në kuvent. Jo, në kohë ku i merr numrat për më rrëzuar qeveria, sepse ne jemi i mirë domethënë rrethonat politike që janë në Kosovë, por e drejta opozitës gjithmonë është me punu që me rëzu qeverinë. Kështu që nëse ata mendojnë që jenë ofër, kërkurs mund të binalë me ngrit mocion. Por ata e dinë që si ka numrat dhe në këtë ko ma shumë folim në aspektin elektoral për me rëzu qeverinë. Falenderoj shumë për bisedën e interaktivit, zotë Salman. Falenderoj gjithashtu. Do të themi pas pak për sportin, qëndrarëm në. We'll be right back.